Gjykata Themelore në Prishtinë ka dhënë vendimin për një nga rastet më të rënda të sigurisë në Kosovë, duke dënuar me burgim të përjetshëm Bllagoje Spasojeviqin dhe Vladimir Tolliqin, të cilët akuzohen për sulmin e armatosur në komunën e Zveçanit në 24 shtator 2023. Në të njëjtën proces gjyqësor, Dyshan Maksimoviq është dënuar me 30 vite burg pas vlerësimit të provave nga trupi gjykues për përfshirjen e tij në ngjarje. Sulmi në Banjskë rezultoi me vrasjen e rreshterit të Policisë së Kosovës, Afrim Bunjaku, duke shkaktuar reagime të forta institucionale dhe ndërkombëtare për sigurinë në veri të vendit. Tre të dënuarit janë pjesë e një grupi më të gjerë prej 45 personash, ndaj të cilëve është ngritur aktakuzë nga Prokuroria Speciale e Kosovës, përfshirë edhe Milan Radoiçiqin, ish-nënkryetarin e Listës Serbe, i cilësuar në aktakuzë si organizator kryesor i grupit të armatosur. Gjykata vendosi që procedurat ndaj tyre të zhvillohet veçmas pasi ata ndodheshin në paraburgim që nga shtatori 2023, ndërsa rrëzoi kërkesën e prokurorisë për gjykim në mungesë ndaj 42 të dyshuarve të tjerë që aktualisht ndodhen në arrati. Të pandehurit gjatë procesit kanë mohuar akuzat duke pretenduar se nuk kanë pasur qëllim vrasjen e policit apo cënimin e integritetit territorial të Kosovës, ndërsa mbrojtja e tyre ka kundërshtuar versionin e prokurorisë për synime politike të grupit. Sipas aktakuzës, pjesa tjetër e të dyshuarve përballet me akuza për terrorizëm, sulm ndaj rendit kushtetues dhe sigurisë së Kosovës, ndërsa Radoiçiq akuzohet gjithashtu për financim dhe lehtësim të aktiviteteve terroriste, si dhe për pastrim parash.